Kajtja nuk vjen para mësimeve të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Allahu ka thonë në Kur'an, dëshmoni edhe nëse është dëshmia kundër vetes juj. Kuptoje qëta? Ose, mos vazhdo ma ne. Nëse don me ditë njerin, a bjen pi provimit ajo, vetëm këqyre. Kur o n'pytje, Kurani edhe lakmia. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë nuk ka besu askush prej jush, përderisa kajtja e tij nuk e ndjek mësimet e mia. Kajtja nuk vjen para mësimeve të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Po a mundet me ardhë kajtja para Kuranit që syneti, Kurani o ma nalt se syneti. Nëse s'po bojka me kundërshtu pejgamberin alayhi salatu wasalam pse po takon aty e pejgamberi po thot ndryshe, s'ban me kundërshtu pejgamberin, duhet me i thon vetes, kajtjes, epshit, me i thon kadal, se Resulullah ka thon kështu, alayhi salatu wasalam. Po thot s'ka besu prej jush. Askush përderisa kajtja e tij nuk e pason synetin tem. Po Kuranin, hala që është ma i rëndësishëm. Prandaj, të nderuar vëllezër, Këtë Kuran që po e lexojmë, që po e mësojmë, që po mundohemi me meditu, ta vendosim edhe në praktikë.